Kryeministra Serbiana Brna Bić tha se gjatë samitit të procesit të Berlinit Albin Kurti t'ju komunikua qartë çështja e komunitetit të komunave serbe në Kosovë dhe se të gjithë zyrtarët evropiane mbështeten themelim në stacionit. Ajo theksoi gjithashtu se kërkesa e kryeministrit Edi Rama për vendosjen e sanksioneve ndaj Serbisë pas konfliktit në Banjsk nuk është në përputhje me marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë dhe as me atë që po bëhet në kuadër të nismës Ballkani i hapur. Gjithsesi ajo shprehu besimin se do të bisedojë me kryeministrin shqiptar për këtë temë dhe theksoi se Serbia dëshiron të forcojë marrëdhëniet miqësore me të gjitha vendet e rajonit përfshirë edhe Shqipërinë. Kryeministra serbe tha se ndihet e goditur nga reagimi i Ramës pasi Serbia nuk ka bërë asgjë të keqe, por se është gjithmonë hapur për bisedime dhe bashkëpunim të mëtejshëm. E pyetur nëse ka pasur presion për ngjarjet në Banjsk, ajo tha se nuk ka pasur presion, por është biseduar për situatën në Kosovë. Brnabić shtoi se është biseduar edhe për dialogun dhe për atë që vjen më pas për marrëveshjen e Bruxelit dhe asociacionin dhe samitin e vitit kaluar të procesit të Berlinit, kur Kurti tha në mes të Berlinit se për të marrëveshja e Bruxelit nuk ekziston dhe vuri në dukje se atëherë nuk kishte pasur asnjë reagim ndaj tij. Ajo vlerësoi gjithashtu se procesi i Berlinit është një nismë shumë e mirë për rajonin dhe theksoi se Serbia tashmë ka përgatitur projekte për investime të BE-s. I dërguari i posaçëm i kryeministrit britanik për Ballkanin Perëndimor, Stuart Peach, një intervistë për Zërin e Amerikës, tha se Britania e Madhe dënon sulmin e grupit armatosur serb në pjesën veriore të Kosovës më 24 shtator, si një incident shumë serioz dhe po kërkon hetime të plota për të përcaktuar përgjegjësinë. Ai tha se lufta rusisë në Ukrainë ka ngjallur kujtimet e së kaluarës dhe ka shtuar tensionet në Ballkan dhe se lodra mbetet e përkushtuar ndër procesit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me mundësinë që të çojë në një formë normalizimi sa më shpejt. Një intervistë gjithashtu ai theksoi që qëndrimi i Britanisë së Madhe nuk është krijimi i një tjetër Republikës Srpska në Kosovë, por një asociacioni që merr parasysh interesat e gjithë palëve dhe është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Të vazhdohet me dialogun sikur mos të ketë ndodhur gjë. Mund të jetë fraze ngarkuar në aspektin retorik. Dua të them se mes shteteve nuk ka kurrë arsye që të mos të bizedohet. Natyrisht, ka gjendje lufte dhe gjendje konflikti dhe situata tanishme mes Kosovës dhe Serbisë nuk është asnjëra prej tyre. Nuk ka asnjë arsye që Kosova dhe Serbia të mos flasin me njëra tjetrën në një dialog që ne e mbështesim, theksoi emisari britanik duke shtuar se Britania e Madhe mbështet dialogun, por ne nuk duhet të ulemi dhe ta hartojmë atë. Nuk na përket ne të themi se çfarë forme duhet të marrë ai. Kjo është çështje e pasgjitur prej kohësh dhe qëndrimi ynë parimor është se asociacioni nuk është dhe po e përsëris nuk është krijimi i një Republike Srpska të dytë. Asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe duhet të marrë parasysh interesat e gjithë palëve, deklaroi Stuart Peach. Forcat izraelite të mbrojtjes dhe shimbet kanë njoftuar se Asma Elmazini, kreu i Këshillit Shura të Hamasit, është vrarë gjatë operacioneve izraelite në rripin e Gazës. Po ashtu bombardime u raportuan dhe në zonat Khan Yunis dhe Raf. Një sulm ajror izraelit ka goditur rripin e Gazës gjatë natës, ku sipas burimeve mjekësore palestineze të paktën 25 persona, përfshirë gra dhe fëmijë, u vranë dhe 10 të tjerë u plagosën. Presidenti amerikan Joe Biden pritet të vizitojë të mërkurin Izraelin dhe Jordanin. Biden takon me mbretin Abdallah dhe presidentin e autoriteteve palestineze Abu Mazen në Jordani, ndërsa në Izrael do takohet me kryeministrin Benjamin Netanyahu. Ndërkohë Hamasi ka publikuar videon e parë të pengjeve ku shihet një vajzë e cila thotë: "Unë quhem Maya Sham, jam 21 vjeçe dhe jam nga Shoham. Por momentin jam në Gaza."